Kryetari i Bashkimit Demokratik të Maqedonisë së Veriut, Ali Ahmeti, u shpall solemnisht qytetar nderi i Prizrenit. Në ceremoni morën pjesë shumë personalitete politike shqiptare të Maqedonisë së Veriut. Kryetari i Prizrenit, Shaqir Totaj, tha se një personalitet si Ali Ahmeti, qytetar nderi, është vlerë e shtuar për Prizrenin. Njerëz të fortë ndryshojnë rrethonat, ndryshojnë rrjedhat dhe krijojnë një histori të re. Pra kemi të bëjmë me një personalitet të tillë. Ne përshëndrohemi si faktor stabiliteti në rajon, si rezultat i kontributit të jashtëzakonshëm të njerëzve si zoti Ali Ahmeti. E Ali Ahmeti pasi mori Chelsea-n e Prizrenit, u shpreh se është shumë i nderuar me titullin e qytetit të lidhjes. Un nuk do t'u zhgënjej. Un do t'jem i nderuar kryetar, qytetari, më i disiplinuar i juaj, dhe do t'jem bashkëqytetar i gjithë juve, bashkëveprimtarve e bashkëluftarve. Shefat e grupeve parlamentare të Asamblesë së Prizrenit vlerësuan lart kontributin kombëtar të Ahmetit për 40 vjet rjesht. Sot ne po nderojmë zotëri Ali Ahmetin me titullin qytetar nderi të Prizrenit, për më shumë po na nderon ai me prezencën e tij këtu në mes nesh. Jeta e Ali Ahmetit është një kombinim i luftës për liri dhe pavarësi në Kosovë me angazhimin e tij në politikën e Maqedonisë për të përfaqësuar interesat e komunitetit shqiptar. Fal larpërmësisë tuaj, zotëri Ali Ahmeti, sot edhe pa arritmja është bërë e arritur. Sot Maqedonia e Veriut u thiqet nga një shqiptar, kryeministri i saj është zotëri Talat Xhaferi. Vendimin që Ali Ahmeti të jetë qytetar nderi i Prizrenit u mor unanimisht nga asambleistët më 28 mars.